Pamë par një reportaj, një rëfim që na fliste për atë se sa e pasur është trashëgimia kulturore e Kosovës, sa janë të rëndësishme këto gjetje të cilat po bëhen gjithandej vendit tonë. Por derisa shohim kala objekte të ndryshme të natyrës kulturore kryesisht, ne kemi fatin që të shohim edhe një natyrë të mrekullueshme që ka vendi ynë, natyrë kjo e cila shtupi për shumë gjallësa të tjera. Ne sot duke folur për një atlas shumë të veçantë që është publikuar së fundmi, që është votuar së fundmi, do të flasim edhe për biodiversitetin e Kosovës, që është jashtëzakonisht i pasur. Të paktën këtë e thon ata të cilët e kanë studiuar, vazhdojnë ta hulumtojnë dhe ta njohin nga afër natyrën e mrekullueshme që ka vendi ynë. Dhe njërin nga ata kemi kënaqësinë që sot ta kemi në studio, është zotri Bujar Krasniqi, i cili ka sjellur për ne një atlas vërtet të veçantë që prezenton me tekst të veçantë biodiversitetin e komunës së Prishtinës. Zotri Bujar, faleminderit shumë që jeni sot me ne. Faleminderit edhe për juve, është kënaqësi që të jem në emisionin e juaj, një emision i bombon që është një emision që eksploron natyrën e Kosovës dhe i shfaq bukurinë domethënë natyrore të Kosovës, kështu që ndihemi kam kënaqësinë që pjesën ose librin e atlasit të biodiversitetit ta prezantoj edhe në emisionin e juaj dhe të flasim për natyrën e bukur dhe për shtazët të cilat janë pasuri e jona kombëtare e vendit tonë. Është kënaqësia e gjitha e jona. Unë fillimisht do doja që të ndalesha tek përveç motivit që po besoj që e tha që kemi një natyrë të mrekullueshme, një vend të mrekullueshëm me shumë gjallësa të tjera, çfarë e shtyu Bujarin që merrte vendimin që edhe mundin mbi gjithat që të bënte punimin e këtij atlasi që konsideroj është ndër të paktit e kësaj natyre që kemi për kryeqytetin e që në një farë mënyrë tërthorazi për paraqet edhe biodiversitetin e Kosovës. Ideja ka qenë në vazhdimisht të gjadaleve në teren për disa vite të cilat i kam hëllumtuar që me theks të veçant ka qenë zonat e pjesës e Gërmis, pastaj Kolevicës një pjesë e Butovcit atje dhe pjesën dhe të lartë të Makovcit kam realizuar fotografi në teren të cilat pastaj ka marrë në idejnë që duhet të vendosën një liber dhe të bëhet një lloj atlasit që tjenë formë të shtypër që të kenë mundësi dhe dhe të sëpari për nëzënsit që të marrin informacione për bukurin e botës shtazore që këtu një pjesë e konsiderushme është paraqitur edhe bota shpendve ku përfshihen dhe janë të parashifet dhe të janë të përshkruara eksplorimi që është bërë për disa muaj dhe për cilë e hulumtuese në teren ku janë për cilër faza prej momentit të ndërtimit të fëlis, bërës e vezve dhe qeljës e tyre. Pastaj ka edhe lojet tjera të cilat ka edhe lojet bimore, ka edhe lojet cilat janë bim mjekësore që përdoren, që janë përdorë edhe në mjekësim populore, dhe ka prej kërpulla cilat disa janë të ralla për, ose janë më të ralla për vendin tonë. Bukur. Tani, më the një gjë shumë të këndshme realisht, por që konsideroj që duhet jetë kohë e vështirë. Të përcjellësh një, ta zëm një shpes, nga krijimi i foles e deri tek çelja e zogjë. Unë për vete kam pasur fatin që në fshatin tim të lindjes të shoh dallën dyshe teksa po rindërtonin folen që për arsye të caktuara mund të jetë prishur në periudhën e dimrit. Ishte diçka e bukur, por ta përcjellje në vazhdimsi konsideroj që është edhe e bukur, por që kërkon shumë angazhim. Tani, do të kërkoja nga regjia që të na falte ca pamje, sepse kemi vërtet foto të bukura që Bujarin ai ka dërguar dhe po besoj që do të mund të ilustronim edhe më bukur krejt këtë bisedë. Po, shumë bukur e përmendet që dallëndyshët janë një lloj i shpendit që shtektojnë, pra i gjejmë në periudhën e pranverës dhe deri në fund të verës, që janë mjaft shpend të bukura, të cilat do të janë të ambientuara afër shtëpive, do të thotë zakonisht vendbanimeve ku jetojnë njerëzit. Pra janë mjaft miqësore, mund të themi me njerëz dhe ndërtojnë folinë e tyre afër shtëpive e kështu me radhë. Mirë po, do të thotë po e marrim si shembull që kanë përcjell llojin e gjeraçinës, që është një lloj që e kemi edhe në foto në kopertinën kryesore të librit. Është këtu individi, do të thotë që është i gjeraçinës, pra nuk ka qenë edhe fort e lehtë për me ardhë edhe me bëhë, mund themi, për cilën, po, në faza prej momentit kur realisht përshkruan në faza. Mirë po është dashuria për këtë lojtë të shpendve më spari dhe për botën shtazore në përgjësi dhe për shpend më ka bëhë që në me për cilë për 3-4 muaj dhe në momentin e finalizim të ku është kje foto e individit juvenil ose të ri, paksa të rritur
që është bërë gati për me fluturu dhe ndoshta me filluat jetën e pavarur që do ta bëj jashtë fletës së saj që ka qenë me nënën e tyre që ka përcjellur për disa muaj, dhe do të jetë një fazë ku do të jetë i pavarësuar nga nëna dhe do të pastaj do. Sa kohë qëndron nëna me të vegjlit kur jemi tek Gjeraçina? Për momentin e saj që ke parë, kuptoj. Po, të vezve është dykon 38 ditë. 35 dhe në 38 ditë duhet të rri që të filloj qelja. Për pastaj është dhe periuda deri në 2 muaj deri në 3 muaj derisa të rriten individet e ri. Pastaj është ajo periuda kur këta fillojnë me fluturim pavarësu në farë mënyrë, mirë po jo krejt, sepse ende e më atyre mirët me ruajtjen po e teritorit, sepse zakonisht këto janë jetojnë shpend që janë në zona malore. Vendi ku është gjetur ky lloj i shpendit, pra ka qenë një zonë malore ku ka qenë lloj të bungut dhe të ahot ajo pjesa, dhe zakonisht e ndërtojnë bazë të lëmtimeve cilat të literaturës kam gjetur se ky lloj i shpendëve pra i ndërton folen e tyre afër proskavujore ku ndoshta i duhet edhe për mu për mu freskuar. Po, të ndërprej, do doja nëse e keni telefonin me vete ta shikoni sepse po krijohet një mikrofoni dhe kemi bindjen telefonin tuaj. Nëse ju telefonon, prisni pak sa të përfundojmë bisedën me bujarin, mandej do të mund ta kontaktoni përsëri. Ta kemi ndoshta në airplane telefonin në këtë modën, apo si thojnë asaj. Mirë, interesant kjo sa i përket Gjeraçinës. E bukura e këtij atlasi dhe e veçanta ati është që ju keni bërë zbulime të cilat mund t'i konsiderojmë si të reja, sepse janë ca gjallesa për shembull si Triators, Tritoros, po pra, sepse Triton kisha parë edhe në liçenin e liçenoatit, në Rrugov edhe në liçejt e Gjeravicës, por ky që ju keni filmuar, madje kemi edhe një video që na e keni dërguar, është më ndryshe, është i familjes të tyre, por pakës më ndryshe. Është fjala do të pas përfundimit të projektit parë që kam pasur dhe këtina në libri, unë kam vazhduar përsëri medaljet në teren, ku me theks veçant ka qeni fokusuar hulumtimi në zonën e biodiversitetit që është pjesë e biodiversitetit, është fjala për ligantinën e hinzit. Po, në vendi jashtë zakonisht i pasur me gjallesa të ndryshme. Me gjallesa, sidomos me shpend shtektar, të cilat vindët gjatë periudës pranverës dhe tash në periudën e verës. Mirë po, gjatë hulumtimi unë kam gjetur afër lumit atë që ka qenë, pra gjetur lloj tritonit që me disa, në bashkëpunim me disa profesor të Universitetit në Gjermani, atër është vërtetuar se është lloji Triturus macedonicus, pra ose tritoni, që do të është hera parë që për ndonjë biologu gjindet ky lloj në atë pjesë konkretisht të hincit. Është gjetur një lloj tritoni tjetër, mirë po ajo është gjetur afër Goleshit atë, nga disa proska ujore, cilët... Po, është shumë interesante që po e përmen këtë detaj, proskat ujore, sepse janë vendet ku këto lloj gjallesa preferojnë të shumohen, të krijojnë familje. Po, këto zakonisht i frekuentojnë pjesët ku janë fund më qaleve, dhe ujra këtë ndenjë nërë cilat një pjesë, ku pastaj në periudën e pranverës i lëshojnë larvat e tyre, dhe bëhë dhe thëtë rritja dhe të tyre. Janë të rezikshme këto krijesa, sepse janë të bukura dhe interesante për t'i parë? Jo, as pak nuk janë të rezikshme, për njerëzit nuk kanë do një materje cilën qoftë helmuse. Sepse nga njerët janë ca krijesa që duken jashtë zakonisht bukura, edhe mitësore, por që mund t'jenë edhe të rezikshme për njerët. Janë të rezikuara dhe një pjesë të toksorëve në Evropë, thuaj se 20% e tyre po rezikohen prej zhdukjes. Konkretisht edhe këto janë lojet cilët po kërsnohen vazhdimisht dhe po rezikohen nga zhdukja tyre dhe po janë më tralla, sepse këj lojë Triturus macedonicus dhe më dhënë është një lojë që nuk gjendet në gjdo pjesë mund themi, por në vendet më tralla që ndoshta edhe zona më pak të frekuentuara nga njerë ju. E kuptoj. Tani, përveç kësaj, ju keni bërë edhe zbulimet të tjera, ose më mirë të temi, keni bërë prezentimet të gjallesave të tjera. Më bërë shumë përshtypje edhe, nëse se di nëse e shojmë këtu në Kopërtin, gjithsesi, një gafore që thuhet që e keni gjetur në... është afër Batllavës atje. Në liçenin e Batllavës, okej. Në liçenin akumulus të Batllavës, ku është e kam gjetur atë, kam arritur të kapim.
Pra është fjala për gafurën e lumet, Astakus, Astakus e cila do të thotë është pasuri e biodiversitetit të vendit tonë dhe gjendet në, do të thotë në ekosistemin ujore dhe në liçene akumuluese. Tani, po shoh edhe merimanga. Se di pse por këtë vit kam parë shumë merimanga gjithandej Kosovës. Sikur kishte më shumë se sa viteve të kaluara. Po, pa diskutim që kjo mund ndodhë sepse është edhe kushtet edhe atmosferike. Po edhe kushtet atmosferike realisht ndikojnë në biodiversitet dhe përveç kryerave ndikon edhe klima dhe në qovë se në pranverë fillon ka reshit qiut dhe ka temperaturat të mira, atëherë tek insektet do të ketë numër të madhë të tyre, do dhe që mirë po edhe për arthropodet cilët janë do dhe të dhe këmbënjetuare që hynë marimangat, pra mund ndikon edhe klima në zhvillimin e tyre. Tani, nga këto kafshë se cila më e veçanë se tjetra, po shohim shumë edhe breshka, pa shumë sot në Vuçak, ndoshta është koha e tyre. Koha e tyre, ta. Berati e ka pas fatin me hasë një gjarë për ta që ishte i gjelbërt, kjo është një tjetër loj gjarëpri, kam bindjen është prej atyre që janë shumë helmuës, apo jo? Po, një tira modites, ose hundraku në gjuën si një jetë populore. Ju keni kushtu një pjesë këtë gjatë rëndësishme të atlasit gjarëprejnve? Po, është përpëshin do të mënyrë që të kene edhe informacione edhe do të njerëzit që dojnë me mësu për natyren, pra këtu shivet shumë mirë kur me bo një dalim mes një gjarëprit helmuës dhe ati do të jo helmuës që është. Këtu janë dy fotët cila të regojnë anën e majtë është vipera moditës, apo ndrako, që dhe nënë në gjathët shifet të librit është jo helmuës ose zajemenis longissimus, që njët në emërtimet populore si bolla e verës ndryshë, ose bolla shtëpis. Sot e kemi pa këtë bollën e shtëpis që ishte në kalan e Vuçakut, shpresojt mu se takojnë viberën asë një herë. Tani, dua, po e kërkoj Ketrin, sepse Ketri që po besoj e kemi në foto që na i ka dërguar bujari, ka një rëfim shumë të veçantë. Apo nuk e keni pjesë të atlasit, okej, është diçka një projekt i ri. Por që doja që të flasim për atë Ketër që ju na e keni dërguar, e keni edhe në duar e mbani në foton që po besoj regjia ka. Si është historia ti? Po, do të të fotografia është realizuar këtë vit, pra edhe së pari është mjaftë sfiduze ka qenë, sepse është dashur që se pari me gjithë folin. Do të momentin kër e kam evidentuar në mantë të metodës vëzhguse, do të është vrejtur njëra ndërtimit që ka në form të topit që e bënd Ketri në një pem lartë të njitur. Në cilën pjesë e ke fotografu Ketri? Është realizuar në fshatin Butovs që është afër Gërmisën. Pra atë shifet fillimisht është evidentuar lokacioni dhe pastaj kam shkuar në bas 2 muaj se kam menduar në basë literaturës që kam shqiluar, se ka periudën dhe të në fund muajt mars dhe fillen të muajt prill, pra kur fillen edhe me i linë të veçlit e ti. Dhe kur kam shkuar, kam vrejtur 2 individ të ri të Ketrit, të cilën njërin e kam kapur dhe kam vetëm për ta bërë një fotografi dhe një video dhe më pas për ta lëshuar. Ka qenë mjaftë sfiduese sepse është dashur në disa lloj dhe më tonë me i pak atë... Me u bo një Ketër! Po, edhe pak në për si thejra kështë më rallë që dhujnë. Po, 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 e kukër. Êshtë loj i veçantë i bimës që ndështë është ka njerë shkëtën dhe gërviqë kur... O, okej. Sepse ka fillu mu njërgu prea ty të është dashur përsëri me këthy tek folia saj dhe vazhdimisht ka qenë edhe e më atyre e cila dhe është afruar atë. I për në momentin kërë ka pas që është këthyër në foli, prap i vogli saj atëherë. Provoj të sulmon dhe nëna? Jo, dhe të momentin që e pa që vetëm e kem për realizim fotografisë. E kuptoj. Është bërë më mitësore edhe nuk kem pasur probleme. Tani, me që të kemi në studio, nuk mund të mos e të mos kërkojmë edhe një këshil nga ana juaj. Ne përmendëm gjarëprinjët, përmendëm edhe merimangat, përmendëm ujtë oksore të ndryshëm. Sa është e rëndësishme një si popull të vetë djesohemi rrethë rëndësisë këtyre gjallëzave për vendin tonë, sepse momentin që një shohim një gjarë, për gjëja e parë që mendojmë është si të mbysim, ose kur shohim këta lojët e tjera të zvaranikve, kemi një lojë njësie jo të mirë, unë konsideroj jo vetëm popullin në Kosovë, por gjithë andin botës, por e mira asajt, paktën prej asajt që unë kam ledzuar dhe risot është që nëse ne nuk ngacmojmë këto gjallesa,
asë si ato nuk do të regohen agresive ndaj nesh. Pa tjetër, shumica do të në aspektin psikologik është më shumë, të cilin kanë fobi, mund të themi shumica njerëzve, prej gjarëmi, sepse nga natyra i tillët është pak, do shta edhe jo, nuk nga kanë mirë nëse se imi nervor të kënjër jo. Mirë po, sa për këtë frikës, nuk do të kemi atë frikën, do me ndojnë jo këtë 2 metra jo, asë frikë dhe do të alargojmë këtë fobi, sepse une gjatë daljes të terenë që të pothuaj se jam minimumin 3-4 herë në javë që dalë në natyrë, i kam takuar shumë herë, momentin që ka po, a i ka të ndumë ikë. Dhe të raset e kapshimit, që ofse janë edhe për gjarëprin dhe, po e zëmë që janë helmus, janë shumë të rralla. Dhe vinë në momentit kër njeri ju ndështë nuk është fort i kujdesëm, ose futën do një mjedis ku është ndështë mund të themi ju... Zone e tyre ndështë? Po, zone e tyre edhe ju i mirë mbajtur mirë që ka barit të gjatë ose kështu më rap. Kjo pjesë të më dhënë që është afer dhe në banimeve, parë që të kështu më rap dhe së burët, du të pastruan gjatë periudës, që në njërë që mos t'i jepët mundësia këtyne lojeve që të afruan dhe është afer shtëpive. Nërsa se përket njëra tjera, pra këtu janë pasurit të biodiversitetit. Dhe si të tila, pra këtu e ka një rol në zingjirin në shimur, në zingjirin e ekologjik, dhe si të tila nuk duhet asë njerë që me imbyt, do thot edhe me bodhët shkatrim të botës bimore, edhe botës shtazure, dhe konkretisht edhe të gjarëprinve që është një klasë veçantë. E botës shtazore. Bujar, më ka një kur minutat që kishim planifikuar për këtë biset, por nuk mund të më spyes nëse planet e bujarit janë që të zgjerohet, të te i kaloj në kuptimin që të lësh anash Prishtinën dhe krejt të hulumtimin që këbër, dhe të vazhdosh në pjesë të tjera të Kosovës. E keme nduar këtë? Po, pa tjetër jemi në duke bërë ide tjera më kreative, cilat kanë bëjnë dështë të ndonjë liber që i përfshin kretësisht, do thotë, biodiversitetin e Kosovës, duke e realizuar me fotografi, marrën koordinatës, hulumtime e kështu më ratë. Sepse Kosova është vendi pasur me biodiversitet, zonat më të pasura me biodiversitet pra janë malet e sharrit, bjeshkët e nemra, të cilat përfshin edhe zonat ku janë më të pasura dhe me loje endemike. Të cilat përmendim janë afer 200 loje endemike dhe sub-endemike dhe endemo-relikte të cilat gjinden vetëm në rajonin e këtyre zonave dhe nuk gjinden në asë një vend tjetër të Evropës ose të botës. Pra janë të veçanta. Po, do dhe të edhe për këtë arsye dhe edhe është rritën ndoshta dhe vlera natyrore e këtyre parqeve kombëtare se që është parku i sharrit dhe me bjeshkët e pashtrikut, koretnikut e kështu me radhë dhe me pjesën që përfshin një pjesë konsideruar të komunës e Shtërpsës dhe në pjesë të Kaçanikut dhe pjesën e Prizrenit, komunës e Prizrenit dhe e Soarekës që hynë në kuadër të kompleksit të maleve të sharët dhe kemi pjesën tjetër të bjeshkëve të bukura të rruguves të cilët janë të bjeshkëve të deqanit, strelëzit dhe kështu më radhë të cilët të unikut që kanë pa diskutim që përbojnë edhe pasurit të biodiversitetit tonë këmëtar. Bujar, kënaqësi që të patëm sot në emision, më këtheve pak në bjeshkë, në natyren e mrekullueshme që e kemi fatin ta kemi pjesë të vendit tonë. Faleminderit shumë që ishe sot me ne. Faleminderit, kënaqësia ishte i mirë që të jem në emisionin e juaj, që të shpalos pak a shumë të folim për natyren e bukur të vendit tonë dhe besoj që kësi emisione të cilat kanë efekt veçantë natyren dhe biodiversitetin i duen ma shumë për informim publik. Që ju lumt dhe i përgëzoj për emisionet tila. Të falënderit shumë.